democrazinë. Është ende jashtë dhe larg Europës. Ka rritur borxhin duke i vjedhur vetes dhe brezën. Ka dhe guximin kryqëtarë se shqipria e shkërqyre si që është, nga një dhe si që është. E ndë nuk për e kuptonë, nëse bankat e udeqin politikën, apo politika udeqin e bankat, është një rebus. Administrata e sa është militante, parlamenti totalisht e sharak. Qeverisa e pavë dhe korupinë, tani, ku unë e kanë të të tërë, në një moment, më janë të tijë, kërë është perceptimit, gjithçka është e provuar tani për te dyshimin të arsyesh. Dhe është e vërtetë. Ka nga ju që zoni të pranoni, do një dhënje një vete, do një vetë burgoseni, do një kaloni vitet në një vëndin eksistent? Welcome! Në qësë e vërtetë.